Disa investime në dukje të vogla mund të sjellin përfitime të mëdha. Për Steve Witkoff, atëherë avokati i korporatave, ishte thjesht një sanduiç që ofroi klientit të tij Donald Trump në vitin 1986. Në atë kohë Trump ishte i përfshirë në një nga shumë paditë që kanë shënuar karrierën e tij në pasuritë e paluajtshme. Pa para në dorë, siç ndodh shpesh me ultra të pasurit, Trump pranoi thirrjen e avokatit të tij. Disa vite më vonë, ai e mbajti mend atë gest. Witkoff, i cili që atëherë është vendosur në tregun e pasurive të paluajtshme, ka ndërtuar një miqësi të qëndrueshme dhe një partneritet të fortë me Trump, të nxitur nga një pasion i përbashkët për golfin. Të dy madje krijuan klubet e tyre të golfit në Florida, jo shumë larg njëri tjetrit. Ishte atëherë kur luante golf me Witkoff që Trump i mbijetoi një atentati më 15 shtator 2024 në West Palm Beach të Floridës. 2 muaj më vonë, kandidati i republikan, i sapo zgjedhur për një mandat të dytë presidencial, njoftoi se Witkoff do të bëjë i dërguari i tij i posaçëm për lindjen e mesme. Njoftimi tronditti Washingtonin, ku Jared Kushner, dhëndri i Trump, pritej gjerësisht të riemërojë. Mungesa e plotë e përvojës diplomatike të Witkoff ka shkaktuar gjithashtu shumë spekulime. Megjithatë, i dërguari i ri bashkëkryesoi organizimin e ceremonisë për kthimin e Trump në Shtëpinë e Bardhë më 20 janar 2025. Disa ditë më vonë, ushtria izraelite e shoqëroi atë në rripin e Gazës, por në atë kohë ishte në fuqi një armpushim i brisht. Shkalla e shkatrimit që pa nuk e tronditi, përkundrazi, ato e bindën se enklava palestineze mund të rindërtojë si një projekt spektakolar dhe fitimprurës në sektorin e pasurive të paluajtshme. Ai e frymëzoi Trumpin me idenë e shndërrimit të Gazës në rivjerën e lindjes së mesme, edhe nëse kjo do të thoshte zhvendosjen e popullsisë vendase. Presidenti amerikan e vlerëson aq shumë të dërguarin e tij, saqë e dërgoi atë disa herë tek Vladimir Putin, duke i besuar detyrën e përfundimit të asaj që Trump e quajti lufta e Bidenit në Ukrainë. Edhe pse paragjykimi pro-izraeli Witkoff nuk vije më në dyshim në SBA, tendenca e tij për të mbështetur pikpamjet e Kremlinit ngriti dyshime. Konkretisht, midis 2 takimeve presidenciale në Moskë, kontakti i kryesori Witkoff ishte Kirill Dimitriev, kreu i fondit shtetëror rus të investimeve, i cili ofroi atij mundësi joshëse investimi, i ngritur në detyrë si i dërguar special për misionet paqëruajtëse. Witkoff natyrshëm fitoi vende në të 2 komitetet e Këshillit për Paqe që Trump formoi në shkurt, njëri dedikuar Gazës, tjetri me natyrë globale. Vëllimi i punës ishte i tillë që Kushner tani u bashkua atij, si në lindjen e mesme ashtu edhe në Europë, ndërsa të dy kur nuk udhtonin, pritnin delegacione të huaja në klubin e golfit të Witkoff, duke shndërruar Floridën në një qendër të re të marrëdhënieve ndërkombëtare. Megjithatë, ishte në Oman dhe më pas në Zvicër që Witkoff zhvilloi bisedime me Iranin, duke treguar ignorancën e tij të turpshme në lidhje me çështjen bërthamore. Ndërmjetësimi i Omanit siguroi një përparim diplomatik mbi çështjen delikate, megjithëse nuk e pengoi Trumpin të niste një ofensivë të koordinuar me Izraelin kundër Iranit më 28 shkurt. Negociatori i preferuar i Trump ka qenë më i suksesshëm në nxitjen e biznesit të tij sesa në promovimin e paqes. Vetëm në vitin 2025, ai arriti pasurinë e tij me rreth $300 milion, duke e çuar pasurinë e tij neto të vlerësuar në $2 miliard. Pjesa më e madhe e këtyre të ardhurave erdhi nga startupi i kriptovalutave World Liberty Financial, të cilin Witkoff dhe Trump e themeluan me djemtë e tyre në shtator 2024. Konkretisht, vëllai i presidentit e Emirateve të Bashkuara Arabe investoi $2 miliard në maj 2025, pikërisht në momentin kur SBA hoqën kufizimet e eksportit në Emirate për qindra mijëra qipa elektronik të teknologjisë të fundit të përdorur në inteligjencën artificiale. Zach Witkoff, djali më i vogël i Stevit, e ka vizituar Pakistanin 2 herë për të promovuar kriptovalutën. Gjatë të 2 qëndrimeve të tij në Islamabad, ai u prit nga kryeministri pakistanez Shehbaz Sharif dhe në janar nënshkroi një marrëveshje korniz me ministrin e financave Mohammed Aurangzeb. Sa i përket të dërguarit Witkoff, ai i gjeti kohë edhe për të monitoruar ndërtimin e hotelit Roosevelt, i cili është në pronësi të qeverisë pakistaneze në zemër të Manhattanit. Në kuadër të takimit themelues të Këshillit të Paqes, ai mori pjesë në nënshkrimin e marrëveshjes amerikano-pakistaneze për atë hotel, së bashku me Sharifin dhe Aurangzebin, shkruan Le Monde, ndërsa Trump dhe administrata e tij e kanë institucionalizuar një paqartësi të tillë kufish, çështjet që lidhen me Pakistanin të drejtuara nga Witkoff dhe djali i tij morën rëndësi të shtuar kur SBA zgjodhën Pakistanin për negociatat me Iranin. Ndërsa Omani ka një traditë të gjatë të ndërmjetësimit në lindjen e mesme, Pakistani kohët e fundit ka qenë në konflikt të hapur si me Indinë, ashtu edhe me Afganistanin. Natën midis të martës 7 prill dhe të mërkurës 8 prill, Sharif njoftoi një armpushim 2 javor që do të përfshinte edhe Libanin, por Izraeli e mohoi menjëherë atë. Shtëpia e Bardhë konfirmoi se armpushimi nuk vlen për Libanin, ku ushtria izraelite vazhdoi sulmet e saj të mërkurën. Ministri pakistanez i mbrojtjes
Khawaja Mohammed Asif, i ndinjuar e quajti Izraelin një mallkim mbi njerëzimin dhe qeveria e tij nuk e kundërshtoi atë. Megjithatë, kjo ndoshta nuk do të thoshte shumë për Witkoff, i cili ishte dërguar tashmë në Islamabad të shtunën më 11 prill, i shoqëruar nga Kushner. Megjithatë, në atë rast delegacioni amerikan u drejtua nga zëvendës presidenti Vance, ndërkohë biznesi vazhdoi pa probleme, ndërsa pasuria e Witkoff u rrit me 15% në vitin 2025, pasuria e Kushner u rrit me pothuajse 30%.